Financimet ruse nisin hetimet për Lulzim Bashën. Kryesia e Partisë Demokratike ka miratuar ngritjen e një grupi auditi për financimet ruse në Partinë Demokratike. Burime nga Kryesia e Partisë Demokratike bëjnë me dije se do të merret nën hetim ish kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha për veprimet e tij në raport me donacionet në zgjedhjet e vitit 2017. Grupin e auditit ndaj Lulzim Bashës do ta drejtojë Ledina Mandia.